Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lajm i ëmbël, aktorja e njohur e serialeve bëhet nënë, mirëpret fëmijën me ish-partnerin. Familja e Megan Fox është shtuar me një tjetër anëtar. 38 vjeçarja mirëpriti ditën e sotme fëmijën e saj të katërt me ish-partnerin e saj Machine Gun Kelly. Këngëtari ndau lajmin emocionues në Instagram duke postuar një video të tij me vajzën e porsalindur. Ajo është më në fund këtu, fara jonë e vogël qiellore, ka shkruar Kelly. Në videon bardhezi, Kelly shihet duke mbajtur dorën e vajzës së tij duke i përkëdhelur gishtat. Nuk dihet ende nëse çifti janë ribashkuar, por deri tani situata është e tillë.